Milita Mich. Gata një, një dregës e shtun, dhe i të hënën ora 5 bjezit, do t'i shtetërëthim total. Dhe nuk do t'dal as kush kanë shpia përveç forcat e policis, ushtris dhe të shërbimeve më kritikët shtetit. Nuk do t'i të hapur as një loj dyqani dhe as një loj qepeni në të gjithë teritorin e Republikës së Shqipërisë. Kush do thyej shtetërëthimin do të përballet me forcat e rendit. Orari i ri 5:01 do të qëndrojë gjatë gjithë javës që vjen për të gjithë njësoj. Administrata do të punojë po njësoj, nga ora 5:00 deri në 1 drekës dhe kush punon në zyrë nuk do lejohet të përdorë automjet. Dyqanet, farmacitë, bankat po ashtu do të shërbejnë brënda kësaj fashe orare. 5:00 deri në 1 drekës. Nga ora 1 drekës deri në 5:00 vendi do të jetë shtëpi e mbyllur dhe të gjithë në dhomat e tyre. Qëndrimi në vend, ulur apo me të tjerë, dhe natyrisht ecja me të tjerë, në përlagje apo në rrugë, gjatë orarit lejuar për lëvizje nuk do të tolerohet më paqësisht. Dhe nuk do të mjaftojmë më me gjoba dhe me këshilla e me sensibilizim. Policia dhe ushtria do të mbikëqyrin çdo lagje në Tiranën e Durrës, ku kemi edhe zonën më të kuqe të të gjithë vendit. Si dhe patjetër çdo zonë urbane të këtij vendi, duke identifikuar, fotografuar dhe futur në një listë të zezë tradhtarësh çdo individ që merr diell, luan domino apo bën gallat me ata që i kanë njësoj si vetja në oborrët e lagjes. Këta individ do ta paguajnë shtrenjt. Dhe çdo thyrje e ligjit luftës do të jetë një barë e rëndë për ta, sepse do të hiqet çdo ndihmë shtetërore. Do të mohohet çdo lloj kompensimi i pasojave të luftës nëse janë në kategorinë atyre që duhet rrinë në shtëpi se nuk shkojnë dot në punë. Do mohohet çdo lloj ndihme financiare për të paktën një vit nëse nuk kanë punë dhe duan t'i prishin punë dhe jetë të gjithëve. Çdo lloj burse për studenta apo rimbursimi ilaçesh dhe ndihme, qoftë dhe nëse jam pensionist, po më vjen tmerrsisht keq. Më vjen keq sa s'ka po dhe pensionistët që thyen ligjin e luftës për të ulur bashkë në diell do të penalizohen. Një pakicë fare e vogël të pabindurish, po që ama janë më shumë se sa të mjaftueshëm për të marrë në qafë gjithë popullin, do të konsiderohen tradhtar lufte dhe do të trajtohen me zero tolerancë. Nga ana tjetër, dua t'ju informoj, siç jam informuar, se të gjitha forcat e rendit, nga polici i lagjes deri tek forcat më speciale të policisë shtetit, janë të vendosura të përdorin forcën dhe të gjitha mjetet që përdoren në rast shkeljet ligjit, në tubimet paligjshme, apo kudo qoftë tjetër, deri tek uji apo gazi lotësielës po tjetë nevoja. Unë e mbështes pa asnjë rezervë këtë vendim të drejtuesve të policisë shtetit dhe jam i bindur që njësoj si unë i gjithë populli, që po zbaton rregullat e luftës dhe po plas nga marazi, duke parë se si një tufë të pabindurish, të pagdhëndurish, të papërgjeshmish, hapërdahen lart e poshtë dhe sabotojnë rezistencën popullore pa pikën e turpit dhe të ndjeshmërisë njerëzore. Kush se ka marrë vesh akoma me të mirë, me informacion, me fakte, që kjo është një luftë botërore, ku ne kemi fatkeqësinë si e tërë bota të përballemi me një armik të tmerrshëm, po ku si Shqipëria si shqiptar kemi fatin që të mos na duhen armë bërthamore apo raketa dhe avion supersonik, po thjesht dhe vetëm durimi ynë, tani do duhet ta marrë vesh me pahir. Kush rri e rri dhe pastaj më shkruan për fukarejnë që nuk rrinë do të mbyllur se nuk kam buk, prandaj me demek duhet dalin rrugë, të mos bëj si kur shqetsohet
për fukarejt, po ta mbledh mendjen top se sot askush nuk kërcënohet nga vdekje për shkak të urisë, po të gjithë kërcënohemi nga vdekja për shkak të marrëdhësisë. Fukarejt nuk kanë iPhone dhe nuk kanë dëngla për të shitur në Facebook e në Instagram. Dhe janë, sepse njo më shumë se të gjithë ju, shumë prej tyre njerëzit më të mirë kuptushëm të vendi, cilët po ndihmojnë dhe ndihmojmë deri në fund. Prandaj, mos bëhen hiç merak këta fukarejt nga mendja e kokës, që një e dy shkruajnë komente për popullin që po vdes, po des, se s'ka buk me hangër, se për buk me hangër shqiptari s'ka vdekur as në mesjet, dhe as në ato 50 vjet kur jetonte me 200 kalori në ditë. Jo më në këtë kohë që asnjë person i vetëm s'ka dek për buk në 30 vjetët e fundit, dhe tek më të varfrit nuk është vdekja nga mungesa e çapës bukës, po pamundësia për të ushqyer normalisht në treja vaktet, si gjithë tjerët, e për të ushqyer fëmijët, problemi vërtet. Operacioni humanitar që kemi ngritur dhe po zhvillohet për ditë në ndihmë të fukarejve është shembulli kuptim plot, se nuk kemi pritur që të na shkruajnë disa këtu që shikoni fukarejnë, por e kemi marrë detyrë ashtu si që duhet dhe do të bëjmë deri në fund. Pa pasur nevoj që disa fukarejnë nga mëndja që ankohen ankohen a thua se ju asolla unë apo ja asolli qeveria koronën në jetën e tyret, na tregojnë se çfarë duhet bëjmë. Mjaft dhe stop, mshani mua sa të doni, po mos luani nga vendi dhe nuk do të tolerojmë maskënd dhe do përgjigjemi me të keq nëse me të mirë nuk marrin vesh disa që janë një pakicë pa dëgjueshme dhe e pagdhënshme kur ju flitet me të mirë, kur ju lutemi si vllaj vllajt. Në anë tjetër detit po vdes një njerëz çdo 2 minuta dhe mos më thoni boll me këto fjalë për vdekje, për tmerre, se nuk ju ndar. Nuk ju ndar duke treguar se çfarë katastrofe na gjen nesër, po nuk e ndam bashkë të gjithë mendjen sot. Më mirë qindra e po doni edhe disa mira nga ju le të tërbohen fare nga fjalët e nga veprimet e mia sot, sesa mos o Zot qindra e mira të vdekur nga ne të gjithë nesër. Dhe jo nesër në të ardhmen, por nesër, pas 2 javësh, pas 3 javësh. Miq tan kroat po bëjnë gati për spital edhe stadiumin e tyre në Zagreb. Imagjinoni? Imagjinoni apo jo? Era Albania, spital. Larg qoftë dhe pse? Se duan disa të dalin xhiro dhe nuk rrin dot pa domino? Se duan disa të shtyhen në radhë për qep, e për domate sikur po kumbasin anijen e fundit për të ikur në Itali në kohën e komunizmit, apo se disa na u lodhën duke luftuar në koltuke në krevat me iPhone në dorë, duke parë televizor, duke ngrënë, duke pirë, sikur janë me pushime. Jo, jo, jo dhe jo, s'ka shansë mirë kuptimi për këtë dhe me këta ka vetëm forcë ligjore, policore, deri në fund. Po çmendë Spanja, mor Spanja, se po i vdes një njeri çdo 4 minuta, kur deri javën e kaluar shkonin dhe këndonin e pinin birra në Bernabeu, 100 mijë veta, ndërkohë që duhet rrinë në shtëpi, po luan nga trut e kokës Franca, që është tamam monarkia e shëndetësisë në Europë, në mos në botë, se s'ka as maska, as respirator, për gjitha dynja që pritet të kërkoj frymarrje artificiale nga shteti. E ju më thoni mua, mos na mërzit, mos na acaro, mos na fut panikun se do vdesim nga frika para se sa nga virusi. Më thoshte dikush nga ju, harojeni. Më mirë qani sot nga frika,
se sa të vajtoni nesër nga vuajtja e të lëngoni nga mushkrit që nuk ju furnizojnë dot me frymë. Më mirë turfulloni e po doni hidhuni përpjet sot nga sikleti, po ama në shpinë tuaj, shëndoshe mirë se sa ta qepni përgjithmonë mbyllur në një arkivol që shtit me një makinë ushtrie rrugëve për të gjetur një varë, një copë varë në ndonjë kodër të thatë. Shkurt muhabeti nga tani që flasim, deri të hënën në orën 5 të mëngjesit, asnjë hap jashtëpis. Më shkruanin nga Vlora se pas kanë vendosur të dalin sonte në shtat në balkon të shajnë virusin nga motra. Çudi në fakt si duruan ka gjatë që nuk u morën me motrën e kompetentit që po çmend botën. Po sidoqoftë në pamundësi që të bashkohem sot në këtë ritualin e tyre luftarak, u jap të gjithë mbështetjen time si deputeti Vlorës, me kusht që ta bëjnë nga balkoni e mos bëjnë gjapë jashtë derës së shtëpisë. Dhe kur as lonjatët nuk mund ta bëjnë dot si duan atë ritualin e tyre të lashtë, ne tjerët gjithë duhet thjesht të bëjmë ritualin e ri të luftës ku kemi hyrë dhe të lusim Zotin e Madh të shqiptarëve të na ndihmoj që t'u tregojmë vendin këtyre tradhtarëve të kësaj pakice të vogël që po na prish gjithë punën dhe t'i japim patjetër të gjithë njëri tjetrit ndihmën e nevojshme si motra, si vëllezër, si anëtar të të njëjtës familje, të ndarë në shumë shtëpi por të mbyllur brenda shtëpisë shqiptare dhe të lidhur me besabes. Rrugë tjetër nuk ka dhe kush kërkon një rrugë tjetër, le t'i bjerë mujt me kokë, po të mos dalë nga shtëpia. Mirupafshim.